Shkolla e fshatit Lajthiz në bashkinë e Pusecit është në gjendje të mirueshme. Korridori është pa tavan, duke rizikuar seriozisht jetën e voglushëve të ciklit fillor dhe kopshtit. Para disa viteve, sipas mësuesve, është ndërhyrë për riparimin e çatisë, e cila ishte tejet amortizuar, por investimi mbeti gjysmak dhe nuk u mendua për tavanet, duke lënë korridorin në gjendjen që është sot. Po shkolla kështu si pa tavan ka 7-8 vite që është, që kur u ndrua çatia e shkollës, edhe vazhdojmë. Reziku është, zdiskutohet, është ftot, frynera dëgjohet, se kur s'ka tavan, e ftot e vjen brënda. Sa kohë kishtë edhe lagështirë shumë, na ju në të juj nga mrapa, për brënda dhe dilë të jashtë. E kene bërë prezent që të cimentuaj në bashkën e Pusecit? Disa herë kam bërë unë. Çfarë thon? Do bëhet. Do bëhet, po kur të bëhet. Ja rëzo standarti higjino-sanitar dhe në një sipërfaqe më pak se gjysmë metri katror, fëmijët kryen nevojat personale. Ky është tualeti ku shkojnë fëmijët, fëmijët e grup moshës 3 deri në 10 vjetë. Kushte skandaloze, jashtë zë standarti higjeno-sanitar, pa ujë dhe ujrat e përdorura derdhe në këtë përua. Si pas kryeplakut të fshatit, Stilian Stojani, është bërë disa herë kërkesa për rekonstruksionin e shkollës pranë bashkisë së Pusecit, por asgjë nuk është bërë deri më tani. Amortizimi i shkollës ka çuar edhe në uljen e numrit të nxënësve, vetëm 7 fëmijë shkojnë në kopësht dhe 5 në shkollën e ciklit fillor. Familjet që kanë mundësi ekonomike, fëmijët i çojnë në shkollën e liçenasit, e cila ofron kushte më të mira.